Treherë mbi normën e lejuar është shkalla e ndotjes së ajrit në qytetin e Fierit. Të dhënat janë bërë të ditura nga shefja higjienës në Drejtorinë e Shëndetit Publik, Burbuqe Goreja, e cila konstaton se për 7 mujorin e parë të këtij viti, matjet kanë rezultuar mbi normë në të 4 pikat kyçe të matjes së ajrit. Goreja etiketon automjetet dhe sektorin e ndërtimit ndër kontribuesit kryesor për këtë nivel të lartë ndotje që ka ajri në Fier. Janë pikat strategjike të cilat përcaktojnë ndotjen e ajrit në qytetin e Fierit. Norma është 120, ndotja është më lart 235.6 ose 271.4, 154.8, 147.9 dhe 190.5. Pra, po me standardin që është në Shqipëri, duke matur me ndotjen e kemi një rritje. Ajri është nga makinat, nga ndërtimet e ndryshme, nga rrugët e që kanë defektet e tyre, infrastruktura e pa të rregulluar akoma. Edhe pse monitorimi i ajrit në qytetin e Fierit është bërë në periudha të caktuara të vitit, shifrat flasin për ndotje të lartë, mbi 95 mikrogram për metër kub nga norma e lejuar për Shqipërinë dhe në mbi 150 mikrogram për metër kub nga norma e lejuar nga OBSH-ja.